Në qytetin e Pogradecit është zhvilluar një konsultim publik mbi paketën fiskale dhe buxhetin e vitit 2023. Dëgjesa me grupet e interesit si qytetar, organizata përfaqësues të shoqërisë civile, biznese e të tjerë, u mbajt në ambientet e Këshillit Bashkiak, ndërsa synimi i saj ishte që të gjithë së bashku të jepnin mendime e sugjerime për buxhetin e duhur për komunitetin. Gjatë takimit qytetarët e Pogradecit shprehen dhe shqetësimet për problematikat e tyre, duke shpresuar për një zgjidhje të shpejtë. Për qytetin, unë kam mendimi se do të parë mundësia e sistemimit të krejt të qytetit për të mbrojtur qytetin nga urat e bardha që vërshojnë në kohë shiresh. Shpesh ndodh që kur ka shira të rënda, ngrihen ujra dhe përmbyten qytetin. Do të bërë një studim që si mund mbrohet qyteti. Mos na vinë për rrejnë e kalasë, rëqapraz të akot tira, dhe në mbytin qytetin, në ngushin me dhe, me gur, me rër, të përmytin dhe shpi dhe biznesë. Nga ana tjetër, nën kryetarët e bashkisë Paskalino Ziko dhe Johan Sterio prezantuan për qytetarët disa prej investimeve të kryera, si dhe ato që janë në proces, ndërsa ju dhanë përgjigje pyetjeve mbi problematikat të ndryshme që shqetësoni qytetarët. Lagja Gani Omçani që është duke përfunduar, një investim që nuk ishte, kjo lagje nuk ishte parë prej më shumë se 30 vitësh, pra ka qenë shumë amortizuar dhe sot kushdo që shkoi aty do të shikojë një transformim të kësaj lagje. Pjesa kryesisht tjetër e lagjeve ka përfunduar në qytet, nuk është kryer investim dhe do të theksoja zonën e ish-parkut apo ish zonën industriale, që është nga zona që ka ngelur problematike, por dhe ajo shumë shpejt do të filloj investimi, pra kemi hartuar projektin dhe fillon investimi në vitin që vjen, dhe gjithashtu, për mos i përmendur një nga një, të gjithë pjesët e tjera që kanë ngelur në përlagje, apo për pjesë të vogla të qytetit që nuk ka pasur investim, do të mbyllen të gjitha, përsa i përket infrastrukturës, së kanalizime të ratë shiut, dhe shtrime trotuare apo rrugë. Kanalizime të urave të zeza, pjesën e mbetur të qytetit, dhe njësia administrative Buçimas sërish të mbaron për këtë vit, është drejt përfundimit, ndërsa pjesa e mokrës është edhe në proces dhe përfundon mes vitin e ardhshëm. Përsa i takon investimeve të ardhshme në pjesën e usjellës kanalizimeve, kanë mbetur vetëm omezhon çan në njësinë administrative proptisht dhe njësinë administrative trepi. Qytetarët pogradecar kërkuan që dëgjesa të tilla të zhvillohen më shpesh.